duke u munduar të i rezistojnë të nxehtit, ja mësyen Malit Arafat. 10 rëm ira musliman saudi të imunizuar me vaksinën anti-Covid vazhduan ditën e dytë të pelegrinajit duke kryer rritat e haqit. Mali Arafat është 5 km larg Mekës dhe është vendi ku profeti Muhammed bajti i predikimin e ti të fundit 1400 vjet më parë. Ndjekja rrugës ti nuk është e letë, prandaj udhëtarët ndimon me ujë të pishëm. Derisa pelegrinët u ngjitën në mal, disa të tjerë kaluan ditën e tyre, duke u lutur në gjamin Namira, deri në perendim të djelit. Haxhi shihet si një shans për të fshirë mëkatet e kaluara dhe për të sjellë unitet më të madh midis muslimanëve. Pelegrinazhi islamik zgjat rreth 5 ditë, por tradicionalisht muslimanët fillojnë të mbrinë në Mekë e Medinë javë para kohë. Haxhi përfundon me festimin e Kurban Bajramit, të shënuar me shpërndarjen e mishit tek të varfrit në gjithë botën. Ka 2 vite që Arabia Saudite, si kujdestare vendeve të shenjta, po pson humbje të mëdha financiare për shkak të pandemisë dhe numrit të kufizuar të vizitorëve.